të ka që mirë më gjesi, mirë së ardhët. Mirë më gjesit. Falim të erë shumë që e në minë e sot. Bashkë me Niken. Falim të erë për ftesën. Pa i thami dhe Nikit mirë më gjes, pëse do nga kuptoj me adjuën e vetë. Kënaqësi të kemi këtu, të kemi pritur gjatë kohë në fakt për të ardhur në studio, edhe për të na treguar pak normalisht për miqësinë tuaj, por po ashtu edhe për punën tuaj, sepse është një kombinim miqësi-punë apo jo. Fillimisht, përgëzoj për emisionin, ju dëshiroj punë të mbarë. Është kënaqësi e veçantë kur punon me një qenie të gjallë, sidomos me kohë si është në këtë rast si që është qeni. Është, unë e quaj shpesh shokun më i mirë i jetës time. Është, sepse është një qenie që dëgjon, shiqon, të kupton dhe vepron. Një qenë, fillimisht, kur e merë për fillim, është kogjë një angazhim që dëmë një përkujdesje të madhe. Mirë po, me kalimin e kohës, fillojnë raportet, të kryonë raportet e mira shoqërore, gjatë raporteve shoqërore, lidhët e dashuria më e madhe ndaj qenit, se është e vrenë atë aftësinë e ju, kur filloni me vepru me komandat të ndryshme, gjitha herë kupton. Bas gjusë trupore, fillimisht, më asande fillon edhe komandat, nëse japni për shambull komandat të ndryshme, si ullu, flaj, shtrio, ose këto. Ta shkëve zhvepraj. Ullu, të ullu, të ullu, të ullu, të ullu, të Se sa kohë e keni Nikin? Niki është tash ka ofër 10 vjetë, mosh, është qenë zyrtar, policor, është pra, keni ofër gjithmonë edhe në detyrë? Po, po, është qenë momentalisht operativ, është në atë fazën përfundimtare të karierës, se ka në mosh shtyrë. Ofër pensionimit, a? Po, ofër pensionimit. Ta është e kokon për pensionim, mirë po dhe resot ta dhe zavëncojme në një qanë tjetër. Po kjo prapë do tjetë në prënsis, sepse në fund të karierës është e mira prej shërbimit prej policistë Kosovës, që të drejten, pasit pensionuhet qani, e kema të drejten që ta marrim qani në prënsi tunën, do të prënsi në takën se si operator që kemi punu një kodë qatë. Se i kemë spoko dhe të bjati kemë zbashku. Përveç që Niki ta shtënë sigurin, edhe a i ka nevoj zdoher për dorën të ndë me prek, zdoher për të kërkon atë ofër. E ndjen këna cina dhe është shumë i rahatshëm kër është ofër me. Dhe në fakt përshojmë që po e shion aty dhe po rrinë qëtë. Nërko, për qëfarë është trajnuar Niki? Kjo është qenë patrullus që e bënë kërkimin dhe gjurmimin e personave prej kryrjes e veprës penale, prej vendit në gjarës, dheri të lokacioni i fundit i personit dyshem. Dhe të është në gjendje të anuhat aromën e ati personin. Dhe vazhdimisht në qënë tërhekë nasi operator e kuptojmë e ledzojmë qanin që është duke punu, është duke në drejtu drejtim të lokacionit të personit dyshëm. A përdorën shpesh qenë në operacionit të ndryshme? Po, po. Po thuaj se rastet ku ka me veprat të randa penale kryesisht, ku ka fatkecisht vrasja apo lëndime të randa trupore, grabitje të ndryshme, gjithmonë përdorën në zyrtarë. E sakt është përqindja e gjetjes ose nuhatjes? Dhe ajo qëfar keni parë dhirë më tani? Po në rastet veçanta që kemi qenë, dikun të 90% që kemi arrit, mirë po shpesher ndodhë që qenë të naqojnë dhe të lokacionit e fundit atje, mirë po ndodhë që personat e dyshim të përdorin edhe mjetët tjera me arrit më largu prej vendin gjarës. Qani gjurmon vetëm atë pjesën sa esë një person i dyshim të në këmë. Dhe të qatë rrugë se ka përshu qatë pjesë e nuhatë. Pavarësisht pjesës të rrugës, qëfar rrugë është, apo është pjesë kodrinore maljore, nuk është më nësë. Pra nuk ka një dalim. A është i trajnuar një kjede për lëndët narkotike? Jo, ne kategorizojmë qënë të zyrtarë në kategoritë të ndryshme. E kemë 5 ekipe, e kemë ekipi me qënë patrullus, si që është Niku, e kemë ekipi me qënë kërkus për lëndë narkotike, ekipin me qënë kërkus për eksploziv armë, do të të për materje shpërthyse dhe armë, e kemë ekipin për kartmoneda, për euro, kartmonedën dolar dhe kartmonedën frankën zviceran, që dhe e kemë kovet fundit dhe jemë një ndërport në Evropë dhe në rajon që kemi bo trajnimin e qanëve për kërkimin e polimerve. Do të polimeri është
një pjesë, në këtë rast do ta demonstroj kjo pjesë e armës. Është plastik, është një plastik e cila quhet polimer, dhe armët e modifikume tash të teknologjia ka arritur zhvilluar shumë që armët e modeleve vitëve të fundit që prodhohen janë prej polimerit. Do të thotë pjesa mbështjellja e jashtme është prej polimerit. E kuptoj. Dhe një qen mund ta dallojë nëse le të themi ai që kërkohet ose ai që është në ndjekje ka një armë vetë apo jo? Jo, varet prej rastit, ose po... nëse ka diçka në banesën e tij mund ta gjej për shembull si provë. Tash ti definojmë pak gjonat, për shembull te Niku, kjo është qan gjurmus. Do të thotë punon me aromën e njeriu. Po, jo, po flas për këtë rastin që e keni sjellë për herë të parë, domethënë jo te Niki në këtë rast. Ato që janë të cilët janë trajnuar për zbuluar polimerin, po, ndihmojnë në këtë rast. Po. Po, qanë që jenë trajnuar për polimer, realisht ata, kur shkojnë vendin e ngjarjes ose në ai objekt, ose kryesisht në përpikat kufitore, vend kalimit kufitore, në automjete, se kryesisht anë vinë prej jashtë territorit Kosovës, kontrollojnë automjetet dhe qanë të jenë të trajnuar, sepse viteve të fundit, si pas statistikave që i kemë, se kemi arritë që zbulojmë armë të ndryshme, vinë armë të ndome, do të thotë metalet vinë me metale, pjesa e plastikës vjen me plastikë. Dhe për atë arsye jemi detyruar që ta bëjmë trajnimin për polimer. Do të thotë, kjo është një pjesë e armës e cila shërben për me kompletuar një armë pasi të hynë territorin e Republikës Kosovës. Edhe patyshim të dojë ndimaj edhe juve në përgjithë të kërkuse. Sa qenë keni trajnuar dhe më tash? E keni fjallin... Në përgjithësi. Përgjithësi, branda policisë Kosovës. Policisë, por edhe jashtë policisë. Po, besoj që numri është kogje i madhë. Branda policisë Kosovës, momentalisht i kemë 22 qenë operacional, kemë qenë dykon ofër 25 qenë pensionumë. I kene trajnuar të gjithju? Jo, jem një ekip që cila funksionon në hierarkinë komanduse, do të momentalisht jem 6 najqumë instruktor në kodër për njësisë kënon, kem një karierë shumë të mirë, është e mirë asojnë është që kemi arritë marëm përvoja prej vendet të ndryshme, sepse prej vitit 2002, kër është formu njësia kënon, fillimisht kemi pas trajnime jashtë shtetit Kosovës, do të prej shtetëve të ndryshme si Anglia, Austria, Gjermania, Slovenia, Kroacia, kena marë përvoja shumë ndryshme, mirë po kemi pas fatin të kemi dhe trajner dhe ndërkëmtar që kanë qenë me përvoj shumë të madhe, që kanë qenë mision në Kosovë, dhe prej tyre kemi arrit marën ato mirësit e tyne dhe të gjatë trajnimit dhe na prej vitit 2007 funksionojmë si trajner të pambarër, si instruktor në kodër të njësisë kënon, momentalisht e kemi një standart jashtë zakonisht mirë. Dhe në shtetit rajonit besej që se i shpesheri i kemi disa konferenca, i kemi disa takimi për mes UNDP-s, për mes ose bëjës me shtetit e rajonit në përgjithësi, që shpesh herë e vrem e kuptojmë që na e kemi standart bëjgjit mira. Ndërko, sa e vështirë është për të trajnuar një qenë? Pra, vinë pre fillimit deri në këtë fasë që është sot. Dhe në që se mund në zbulosh në një teknikë si a bëni këtë, dhe ishte mirë nëse është sekret shtetëror, e lën farë. Jo, nuk po bëndej që të sekret e që nuk është diçka veçantë, se nuk po të bëj kur gjë, se asë një qani për të jetë qanë zyrtar, atëherë krijon jenë disa kriteri. Kriteri e parë është që qani du t'i plëcej disa testi t'i kry. Nuk do të thëtë se cili qanë që i plëcejnë kriteri për qanë policor. Gjatë testimit është shumë i rënsishëm testimit ku bonë disa mënyra, do të thëtë vlerësot karakteri, friga, interesimi, kurioziteti për punë, dhe atëherë në jepë qani atë të kuptojmë se a i plecën kushtet për qanë policor. Nëse qani është i pasionum pas lodrës që e dënë, gjithmonë kemi me pas rezultatë. Normal, kuptojë që nëse s'ka frikë. Kryon raportet e mira shëqërore, fillimisht ka shumë problemet ndryshmet natyres, pëse qani është i panjohër për shamëll se na si trajner nuk e kemë shumë problem, mirë po kër vinë operator të ri, polic të ri, kër vinë branda njësis kënon, atër e fillëm ishtë ata duhet të kemë shëqrimin. Koha shëqrimin zgjatë një periud dikon ofër 4 javë, pas 4 javëve fillojnë indojmë ekipet veç e veç, për shamëll për qanë kërkus, për lënë narkotike, eksplozivë, armë, municionit, ndryshme dhe atër e fillojnë problemet. Pse? Qani gjatë kërkimit mostrës, se gjithmoni i përdorim mostra, do të tëtë që i kemë, për në hatje.
Lirohet qenin kërkim, mirë po, operatori duhet ta kuptoj se si duhet veproj me qen. Atëherë filloj disa probleme, mirë po, na si trajner jim të obligum që ta nkoni për cilëm dhe me angazhim dhe me një kujdeset veçant nuk gjithmonë suksesi është i pashmash. Pa tjetër, pra ju jeni, me nisi tek qeni, me nisi tek operatori, polici që... Mund të thëmë që ma pakim probleme me nasi trajner, me qanëse, me operacion. Sepse të qani na veç e kuptojmë, një veprim kur dërë me bëhë qani, atëherë na e kuptojmë, me njëherë qëka do të vjene anë. Signalin, e merë. Signalin, me njëherë e kuptojmë, mirë po shpesherë operator në ale në shqicinë të qka është të ndonë. Të operator të eri, e këmë fjallëm, mirë po është e faza... Për shama dhe trenimit gjatë 3 mujë, 3-5 mujë në varët prej ekipeve cilat ngarkojnë operatorët, edhe finalja është gjithmonë e sukseshme. Edhe është fatmirësisht, për tëmë kemi pasë rase shumë të rëndësishme, që kanë rezultu me suksese shumë të mëja, që kemë rase që edhe në këshilë sigurimit është përmendë, për shama dhe kemë një fëmija tje, një minoritetit sërbë, ka qenë dikun vitin 2005-2006, më të gabofsha, është dalë, është largu prej shpis, është kërku me qenë policor, masë e kanë kërku familja, fshatarët e ndryshëm, nuk kanë arrit me gjithë, edhe kanë fillu ato problemet ndërëtnike, po mënej me fjallë për mes media ndryshme, mirë po policia ka reagu me ko, edhe falë në hotjes qenit, edhe punës të operatorit, është gjitha i fmi, ju ka këty familjes, edhe është përmenë që i rasi veçanë, dhe ta që policia e Kosovës ka arrit një fmit minoritet, edhe ka qenë një sukses jashtë zakoni është i madhë. Që ja vlenë me përmenë, ka dhe sukses i tjera, mirë po është një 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 Niki... Ose dhe qenë tjerë? Po flasë për Niku në kryesës tash momentalisht... Me që kemi këtu së gjithë të ndërëm të mamë si shduhet. Po besej se une shpeshare quaj tash është para pensionit, është një veteran një qanëve të njësisë kënon. Faktikisht një rasi veçan që e vlinë cekët, ka qenë një vrasje në fshatin e pjesës Gollokut, vishë malore, një personi cili dyshojtë se ka bënë vetë vrasje, është kërku prej familjarë, prej policisë një kodë gjatë, kanë qenë edhe organizma tjerë si FSKS, mirë po nuk kanë arrit në qatë kodë kërkimit të gjemë. Kemi shku me Nikun, do të prej lokacionit ko është po personi viktima në të rast e quajmë, edhe në ka dërgu dhe i te lokacioni i ti i fundit, mirë po fatkecështë është qenë pa jetë. Mirë po reagimet e qanit se normal është pak rast i ndishëm i ronë, edhe kanë qenë reagimet edhe gjashtë zakonshme në diçka, edhe mund ka befasu të Niku, pse ka qenë reagimi i ketë ndryshe me ato në raport që ka e kumë pritë të ne. Gjithmonë që anë e zakonisht kërë gjenë një person të humbër, e lirë, në ofër, është i qetë, mirë po në atë rast, edhe pse ka qenë i qetë, po ka qenë shumë i emocionum, në atë kuptimin vrehet, në pomje fizike, të ankorë më ka kontrolu mu, është aroma normal, pak e gjokë, që anë e kuptan që është një situatë e tensionume. Pra edhe kjo e ndjenë atë emocionin, kër dikush ka humbur jetën edhe... Po normal, edhe na si qytetarë, edhe si policë, edhe na thjeshtë... Pa tjetër, është e kuptushme. Ndjenja të tona, edhe në rast e tila, edhe na e ndjenjë një dhjem bje, pavarësisht kush është apo qëfarë personi, për është që së është një jetë është pak e dhimshme. Edhe normal janë disa emocione që qanë e kuptanë. Me nëherë në basë në hatjës, rritjës të adrenalinës në e quajmë, edhe qanë e reagonë e kuptanë që diçka nuk është mesmeje, dhe ambientit atë diçka nuk është ka shkonë gjithka okej, dhe atëherë gjithmonë e për cjellë situatën se qka duhet me vepru, pretë komandën e ashme. E, kuptem. Po përse do tjetë shumë vështirë ndarja nga Niki kur të pensionohet, në detyrë? Po, më besaj që është e fështirë, për detyrë është shumë e fështirë, se unë këmë pensionu dhe 200 tjerë, mirë po është këgja dhëmshme, mirë po unë e prapë masë në mundëson policia Kosovës që qanë të kemë si pjesë tonë në familje, këta jetojnë me neve, dhe sot jetojnë me neve, me familje tona, se na i marëm gjithmonë me vete. Jam pjesë e familjes të ju, jam pjesë e familjes, për shumë lëvojza ime është në qendje me lume me Nikun, nuk e ka asë një probleme, dhe është normal pjesë e familjes, pjesë e pandashme. Unë besoj dhe në fund jetës dhe tjetë me musë bashkë. A ka të drejtë, Niki, të mbroj edhe jashtë detyres, dhe me thënë në momentin që ty e të ka noset një rezik, a mund ta përdorish le themi qenin për mbrojtje, përveç vetës, kuptohet. Në raste, na gjithmonë edhe jashtë të tyres jemë persona zyrtarë, do të të lujmë rolin e policisë, mirë po jemë jashtë uniformës.
dhe jem të obliguar në aspektin ligjor që edhe nëse zveprojmë, atëherë duhet marrëm informata, duhet të shiqojmë situatën se si përjedh. Po nëse është e nevojshme, nëse rrezikohet jeta, pasuria, prona, atëherë normal që gjithmonë duhet me reagu pavarësisht edhe pse jem jashtë detyrës. Edhe nëse kam edhe Niku me vetë, unë jam shumë i bindur që duhet me reagu se nuk mund me lënë me na ndodhë diçka, pavarësisht se ky edhe pse pensionohet e ka detyrat e din që duhet me bë, po nuk e ka atë energjinë edhe fuqinë që e ka pas më herët. Ka patur më herët. A të aktivizëm pak Niki ne, a do na tregosh disa ushtrime shembuj që mund t'i bëj Niki? Po, besoj që nëse s'keni fobi jo. Veç që kisha lutur rreni qet se çani nëse ju rritet adrenalina, keni pa probleme me stres. Ti e kupton? Jo, unë po besoj që edhe nëse vjen te ju, nuk kam fobi nga çan. Po besoj që nuk ka asnjë problem. Çfarë do që të bësh shembull me reprandin? Si është Niki me ambientet e mbyllura, me ambientet e pranshme nuk e ka problem. Nuk e ka problem, se është një prej pikave teste, zakonisht kur testohen qanë për qanë zyrtar, me kalu janë krisi kriter për mu punësu si qanë zyrtar në polici, atëherë është edhe një pjesë e testimit të ambientet të mbranshme. E kuptem. A ta, qëfar do nga demonstrosh? Po, tash do të bëjt një demonstrim, mirë po, unë e përmendoj mja hek litorin, po ju më së fërgani. Dhe më kisha dosh pak që tavolinë, që fëse mujna me shtypa. Pa tjetër. E hequn edhe dalë nga studia, si me stil, ju vazhdoni këtu. Unë jam në regull në këtë pjesë. Ardi po mblen veta. Jo, Nik, ofër, jo, Nik, këtu, ofër, Nik, andë këtu, ofër. Hajde. Ma herë të më pyte dhe të tarë sa është e fështirë. Të përnë është me qenë. Niki, ej, ko topi? Gjithmonë qenë e komendje topin. Të qenë kërku si dëmës. Se shpesh herë edhe qytetartë edhe thjeshtë gjatë trajnime të ndryshme edhe kolektuën shpesh herë në thujnë. Ata që se kuptojnë punën me qenë. Qyshin varni që qysh punojnë qenë, mosin varni për shamal të drogat, të eksplozive, se të katë monedat. Unë shpesh herë ju thëmë që qka nëse më varët prej substancëm narkotika, më varët prej eksplozivit, prej armës, qenë nuk konsumon asë armës eksploziv. Jeshtë e komendje topin dhe reagon për tëpë. Oshë një gjë që edhe mas shumëti. Nik, shtri. Ollë. Le. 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 Majtas. Ofër. Mësë frikë, o? Ofër. Nik, këtu, ofër. Ollë. Rritë. Adrenalina. Shtrija. I ka mësë tensioni. Gjaj. Gjumë, gjumë, gjumë. Ollë. Le. Majtas. Ollë. Shtrija. Rritë. Pa, pa, qarqeni. Ollë? Unë shpëtova sotë. Ta shë mërë shpërbim, mërë. Bravo, Nike. Jo, liro. Hade, Mesi. Jo, Mesi. Jo, jo, këtë, këtë. Hade, Nik. Hade, Mesi. Ollë? Hade, para. Jo, këtë, ollë? Shtrija. Pret. Ashtë ato punëtit, kjo është një prej pikave shkatsit të ndryshme. Zakonisht, kërë i bëjmë në i prezentim para masës, para qytetarëve ose para nëzënsëve, kërës ishtë në qëtu komandat bazike. Shtrijo, pretë. Dhe kjo është në vëmendje gjatë gjithë kohë, gjithë lëvizje që ti e bënë është këshu. Si të ju i ka. Si të kjo i ka. Okej, unë tash këtë rast e përdora topin, si stimulim që mësë marë shumë të ju. A ndosë që mund vjetë e ne tash nëse bëm pa topin? Po dhije s'ka gjësë. Jo, nuk është problem. Unë jam gati me u përbal. Ollë. Shtrija. Flej. Rit. Kjo flej, po më pëlqen shumë e mërë. A bënd t'a përdorin të njërzit këtë flej? Je në regull me këtë. Silo. Jo. Flej. Nik. Flej. Silo. Jo. Flej. Nik. Spëtan me flej të ndungë. Jo, flej, silu, hane, jo. E kapën emocionet e studios. Jo, është pak vërë një ngusht, nek, hane këtu, ofër, ofër, nek, jo, dhe unë. Shtrija, shtrija, flej, silu, jo, flej, flej, nek. Ollë, jo, është pak ngusht vërë, po, pa tjetër, e kuptë. Nuk për një vjetën shumë, shumë një. Hane, nek, ofër, majtas. Si tjetër ahat, Niki.
Loçka, sa i mirë. Bravo. Në momentin që e përkdheli këtë pjesën e krahërorit, e kërën një knatësi të veçantë. Ato se është shumë e shumë. Kjo është ajo shenja që ja. A që vëtë kërë shumë e di këmë, a i ka... Po, hadë në këtë, ap, hadë, hadë, ap, bravo. Zotë, sa i mirë. Në këtë jo, ofër. E dë gjënë dikët tjetër Niki, apo vetëm juve? Vetëm nëse i ka raportit mirë a shëshrurin, nëse një, mundet mja përfil komanda. Për shamëll të lojim, në gjyra e tonit zonit të shumë i njëjtë. Shpesh herim shumë ofër u lojët, a i fillën mjë dhënë komanda, që janë i veprën, mirë po mu më shqyqen. A ja komandën verbalje, mirë po mu më shqyqen. Thjeshtë me ndonë që unë pja komandën. Edhe momentit caktume, kër e perceptën që nuk jem ka foli une, e lakon kukën gjatë majtë edhe vrinë që masani nuk e ndëgjën. Nuk e tim. A bon, për shemë, këtë dhënë, së të pëlqen një njëri dhe thjeshtë alishon që e një këshu për të atërejmë, për të pak. Jo, s'kan... Për shemë, kemi bekonin e ati e këtu, apo të alishon ati. Këtë që e një këtu. Nëse, nëse nuk frigohet, aj, na këshu bujtë me demonstru një trajnim. O, Bekona, a dëshiron t'i e shembul kërët? Jo, nëse dëshiron, kështë mbujt në ajtoj me komanda në le, do të të me fokusuat person, me shku ofër dhe leqen. Oke, a Bekona, po në provon pak një test, vogël, hajde këtu ma ofër. Hajde, hajde, Bekona. A bon në e provu une? Po, jo, unë për të e për këtë topim. Oke. Edhe thjesht e simulën. Oke. Do të të në këtë formë. Edhe shkon brapa. Po ta demonstran. Okej. Nik. Ardi, e ke mundësin...